I bukur je me këtë. Rreth mongolezim ka thënë, ma është arigji i gjysëm i shartuar me mongolez. O mrese, a ta kam thonë këtë historinë tjetër që ka bë motra Denisës, a ta kam thonë. E, ajo që doli kopili zezak. Ua, motra pjetë qenë me zezak. Kurse, a e dini jo, o mrese, për ju që se dini, a e dini që motra Denisës u ka martu me shqiptar, po ka lind zezak. A kupton o mrese, e nuk. Po shqiptar i bardhë, jo shqiptar dorëzez, a kupton? E kanë qia një nëpër Amerikë, ato nigga të Amerikës, ato "What's up, nigga". Ato që bëjnë kështu "What's up, nigga", ato i kanë fut peçiklazin dhe motrës Denisës. Edhe e kanë prit familja vet, njerëzit e burrit, e kanë prit që ja rob, mezi po lind, mezi të lind nusa, mezi e pritën të lind, kur lindin zorri pa rrumin e zi. E, si ja rob, janë prej e burr gjithë si fis. Sekond. A thua ti se ajo nuk e do kozakun? O zemra, e don, e don, e don deri sa t'i marrojnë lekët. Ku si t'i marrojnë lekët zakës, na pafsh më ti Denisën një sekond në allias, mos më thonë që më Bekim Isufi. Ajo së rrinë allias, ajo më shumë rrinë 5 maj. Po, normal, aty ka nostalgji 5 maj, sa më u ka rritë aty. Normal, si FBI, jam, si FBI, unë i di gjithë, o zemra, se unë e kam.